Ish kryeministri Sali Berisha u shpreh sot gjatë një takimi me të rinj demokratëve ku vendi 11 dhjetorit do e kthej Partinë Demokratike në shtëpinë e lirisë dhe demokracisë. Berisha nga Tirana në foltoren me të rinjt në Tiranë u shprehur se Basha po të ishte burr do të merrte pjesë në debat. Pen kryetari, ka humbur çdo lloj morali qeveri drejtues. Dhe së fundi është vërsul ndaj organizatës suaj dhe organizatës së grave demokrate në një hakmarrje të turpshme, primitive. Vendi i tij po të ishte burr, duhet të ishte sot para jush. Duhet ishte këtu, me Belindi, Rigerë, si mua, në një debat të hapur, por i kyçur në zyrën e ti, i e purdhra me telefon dhe deklaron një lloj si dikur, në kohrat më staliniste të Shqipërisë, uzurpimin e forumit rinor, uzurpimin e lidhjes së grave,